Një analizë e Bankës së Shqipërisë për ecurinë e kreditimit konkludon se bankat kanë shtrënguar kushtet e huadhënies, veçanërisht për bizneset, në një kohë që vijojnë të aplikojnë kushtet lehtësuara për kredite hipotekore në drejtim të individëve, madje ka një konkurrencë të fortë mes bankave të nivelit të dytë për këtë segment. Në ndrysnin e konkurrencës së lartë në sistem, banka individuale aplikuan kushte e terma më të lehtësuar vetëm në segmentin e individëve. Për bizneset, kushtet e termat e kreditimit mbeten të shtrënguar, konkludon analiza e Bankës së Shqipërisë. Kredia për sektorin privat shfaqi nga dalësim të ritmeve të rritjes në tremujorën e fundit. Kështu, pasi kulmoi në 14% në tremujorën e tretë, norma vjetore e rritjes së portofolit të kredisë u ngadalsua në 10.6% në muajin dhjetor. Ky ngadalësim pasqyroi veçanërisht ngadalësimin e kredisë në segmentin e bizneseve. Sipas monedhave vjetre se ngadalësimi i kredisë ka reflektuar rënjen më të shpejtë të ritmeve të rritjes së kredisë në valutë krahasuar me atë në lekë. Megjithatë, kreditimi në valutë ka pasur një ecurim më të mirë gjatë vitit 2022, ku norma vjetore e rritjes së tij shënoi vlerën 15.3%, ndërsa ajo e kredisë në lekë ishte 6.3%. Nga të dhënat zyrtare të Bankës së Shqipërisë rezulton se normat mesatare të ponderuara të interesave të huave të reja mujore të individëve në lekë për qëllime banimi në dhjetor të vitit 2022 rezultojnë në vlerën 4.53%. Nga vera e vitit të shkuar, norma interesit të huave për blerje banesash nisi rritjen e vazhdueshme për të shkuar nga 3.8% në qeshor në mbi 4% në vjeshtë. Ato arritën vlerën më të lartë prej 4.87% në tetor të vitit të shkuar, por dy muajt e fundit tendenca rritë se undërpre, madje ra dukshëm në dhjetor. I njëti fenomen ka ndodhur edhe për huan për blerje banesash për segmentin e individve në euro. Edhe këtu pritej rritje normash të interesave për shkak të rritjes së normës bazë nga ana e Bankës Qendrore Evropiane. Në muajin dhjetor, normat mesatare të ponderuara të interesit të huave të reja mujore të individve në euro rezultuan në kuotën 2.75% në dhjetor 2022, në rënje të dukshme krahasuar me muajt shtator e tetor, kur ato u rritën mbi 3%.